Jemi në këndin tjetër të studios, por do të vjojmë të flasim për rrepat e kuqe. Është momenti tani të marrim të gjitha informacionet që na tregojnë se si dhe cila është procedura dhe mënyra e rritjes dhe kultivimit të rrepave në vendin tonë. Ndjekim. Kjo që un kam në duar njihet si një rrep e kuqe për opinionin publik, por në fakt, në termin më profesionist, njihet si rikëll. Rikëlla është një perim i cili vitet e fundit ka zënë vend në tryezat shqiptare. Po, përdoret më shumë për sallatra, dhe ish bim mjekësore. Thon që për nivelin e gjakut ose ça mund të thonë kshu e tregojnë, nuk e di mirë, po për tensionin. Në cilën familje bën pjesë rikla? Rikla bën pjesë te pançari, te repa, tre kulture. Pra nuk gabojmë nëse në tregje e kërkojmë si rrep e kuqe? Jo, nuk gabon, mund ta gjesh si rrep e kuqe, po më shumë këtu përdoret kur ne marrim farnat, për shembull, i themi atij tjetër dua rrep, ai tjetër rrep, dua rikëll, ai tjetër rikëll. Cili është ndryshimi midis rrepës dhe rikëllit në këtë rast? Shiko, ka rrep të bardhë, që ishte bardhë ashtu, kjo mund ta quash rrep e kuqe ose rikëll. Më thjesht do thosh për shembull mjet një kilë rikëll. Nuk e di se si përdoren në dyqane, po këtu ndihja kjo bën një kilë rikëll. Dhe cilat janë kushtet që kërkon për të rritur një perim i tillë? Rikëlla mbillet me farë, me rrishta, ja si që shifi dhe këtu. Kjo ishte rikëll, po ishte vogël, ishte vonë, kjo ishte pjekur. Këte mund të shesim kurse kjo do dhe një moj të bërë. Mbillet me farë dhe me rrishta. Për sa ko duhet të rezistoj në tokë për më pas për të dalë produkti? Tani në behar bëhet dhe për 20 ditë, po në dimër bëhet për 50 ose 60 ditë. Nga mbjellja e derë të shkullja. Dhe cilat janë kushtet që ka nevojë për të rritur në mënyrë të shëndetshme? Do ujë, nuk do shumë nitratra këto gjera, sepse kjo ka veti që qahat nga shteti tepër, në kjo se toka i shumë e pasur. Kjo qahat dhe nuk ta merë trektarit të qarë, nuk do shumë gjera këshu, po vetëm të mjellë, shpunimi mjellëja, kjo ishtë kushti, mbil dhe jepi uj. Si janë kërkesat për rikëllën në trega, e preferojnë trektarët? Preferojnë, tani ka filluar të në masë trektarët marin dhe me shumicë, dhe 2-3 ose dhe një kujtarë, ka vajtë të dita, por do mbjellu me pakis, sepse kjo ka veti përshemë ka rase që nuk marin ose nuk shqitet dhe të ikin në përdur. Kjo bëhet shumë shpejt dhe shpejtësia këte përshemë bëhet jashtë mase dhe po bëhet madhe, nuk hahet mase të djekë, ka një veti djekësje. Pra duhet të konsumohet dhe duhet të vilet në momentin që është e vogël, në këtë madhësi? Në këtë madhësi kjo duhet vilet. Po që se ti do të lesh do kalojnë kohën, atëherë nuk më të hash e ha, po me pak të hidhur. Pra një këshill për të gjithë teleshikuesit që në ndjekin, teleshikueset që në base zgjedhin për të gatuar, që nëse shihni një rikëll e cila ka një madhësi më të madhe se sa kaq, bëjnë mirë të mos ta konsumoj për arsye sepse ka një veti një shije të hidhur. Në kjo masë ishtë shumë e bukur, dhe në tregë dhe kërë mba në reklam, ishtë masa më e bukur që mund të hash. Ne e hamë dhe këshu, sa e lajmë, direkt e hamë. Mund të konsumohet dhe tjelë? Po, mund të konsumohet. Fermerë të ndryshëm e kanë zgjedhur për ta bërë pjesë të parcelave të tyre për ta mbjellë, duke parë në base edhe kërkesat që tregu ka për këtë produkt? Apo është e pakët? Kjo do shumë pak tokat varfra, nuk do shumë tokat pasrë, që ta mbjellin e për fusha ndej, dhe kush ka në i bache në përshpije mbjellin. Mbjellin shumë në divjatë. Në për zonat tjera nuk bëhet. Nuk bëhet. Vetëm këtu do rrërë, do toka. Për shkak të kushteve të tokës? Jo, do tokë, do tokë rrënishte. Nuk do baltë. Po në për shtëpia mund të mbjellin? Ju thatë që kjo mbjellet me farë? Me farë. Si mund të mbjellin ata që dëshirojnë të kenë në shtëpia e tyre, duke qënë se është një produkt i cili ju thatë që rritet edhe letë? Të keni vazo nga të djatat, nga të mdhajat, dhe mund të hedhin farë shumë mirë aty, dy rrjeshta ose tre rrjeshta. Dhe i api nuj, kaq. Kjo? Do të bërë pastrimi nga këto
bim të keqe ja. Në këtë rast si ndikojnë këto bimët e këqia? Mund t'i shohim edhe... Po ja bimët... Gjia pastrohen këto, këto bimët. Sepse tani në qovë se këtë bimën do t'a lem, të bimën e keqe, shkon bi këta ja. Rritet? E, rritet më shpejt nga rritë. Gjithmonë bima keqe, hecën më përpara nga, nga bima që mbjellë. Dhe e mund, si të thuash, rritjen e saj, e pengon rritjen e saj. A sugjeron që produkti i rikllës është një produkt të cilin fermerët duhet ta mbjellin edhe më shumë dhe të jetë ndoshta më kërkues tregu për këtë produkt? Duhet mbjellin, po më shumë unë i bëj një thirrje konsumatorit. Duhet të hajnë, paktën dy kokra në ditë. Çdo njeri bën për hollimin e gjakut. Çdo familje duhet të hajnë të paktën një kokrë ose dy kokra në ditë. Kjo është në vend aspirinës. Këto ishin disa për informacioneve të vlefshme për sa i përket produktit të rikullës, për mënyrën se si ai rritet, por edhe pse nuk duhet të mungoj në tryezat tuaja familjare. Ajo që unë do të thoja është se duke qenë se produkti i rikullës kërkon kaq pak përkushtim apo kohë për të mbjellë, unë juftoj që për shkak të vlerave ushqyese që ai ka, ju ta mbillni pse jo edhe në për balkonet tuaja në një vazo ku të keni produktin e rikullës dhe farën e tij.